Nga shtatori vitit që vjen, Bashkia e Tiranës synon të ofrojë paketën e ushqimit falas në të gjitha shkollat e kryeqytetit. Kryebashkiaku Erjon Velia, gjatë mbledhjes së të ënës në Këshillin Bashkiak, deklaroi se aktualisht Bashkia është në kushtet që mund ta bëjë këtë investim me qëllim që çdo fëmijë të ketë startin e barabartë në qytetin e Tiranës. Kryetari i Bashkisë së Tiranës foli gjithashtu për transformimin e stadiumit Selman Sërmazi dhe pallatit të sportit Aslan Rusi. Duam të ecim deri në fund me projektin e 100 fushave, jemi 2/3 aty. Ne kemi planifikuar që dy investimet e radhës të jenë stadiumi Selman Sërmasi dhe pallati i sportit Aslan Rusi, për t'i bërë siç është arena kombëtare. Kemi sot një mundësi për thënë që për te bindjeve politike, hajde bëjmë të dy hapësira tjera model që ke qef të shkosh. Shembull, Veliaj mori arenën kombëtare. Ne do ta fillojmë këtë bashkëpunim me projektin e rizimit të stadiumit Selman Sërmasi për të pasur një hapsir ekonomike në gjashme me atë që kemi tek arena komtare dhe pastaj me të përgatitur do të vazhdojmë dhe me palatin e sport dhe Aslan Rusi. Një palat sport dhe që nisi si hangar është totalisht i amortizuar, kemi një shans për të pasur, sidomos tani që edhe kjo kultura sportive ka marrë një përkraje më të madhe publike, ne të bëjmë aty një investim serios për të pasur edhe ne më në fund një kampionat volejbolli, basketbolli ndërkombëtar, ashtu siç kemi pasur ndeshje ndërkombëtare ke Arena Kombëtare, finalja e UEFA Conference League, që do ishte e pamundur me stadiumin e vjetër që kishim. Po nga mbledhja e Këshillit Bashkiak, Velia njoftoi dhe rritjen e pagave për edukatorët në kopshte dhe punonjësit e bashkisë dhe institucioneve të varësisë.